Një grua e moshuar shkoi tek profeti Musa, a.s. dhe i tha: O Musa, lutju Allahut që të më fusë në xhenet. Musa, a.s. u lut dhe Allahu i zbriti shpallje. Ajo grua e moshuar nuk do të hyjë në xhenet. Gruaja u trondit dhe filloi të qaj. Pastaj Musa, a.s. mori një tjetër shpallje. Thuaj se askush nuk hyn në xhenet i moshuar, por i rinovuar dhe i ringjallur në moshën më të mirë. Pastaj profeti Musa i tha gruas: Mos u mërzit. Ti do të hysh në xhenet, por jo si plagë. Allahu do të ringjallë dhe do të bëjë të re dhe e bukur si në moshën më të mirë. Mesazhi i historisë. Në xhenet nuk ka pleqëri, dhimbje, as lodhje. Të gjithë do të jenë në formën më të përsosur, të rinj dhe të lumtur. Allahu është i mëshirshëm dhe i plotfuqishëm.